Shpella e Radovcit, e cila ishte hapur për vizitor në fillim të muajit maj, është ndruar në një atraksion të vërtet turistik. Për të vizituar këtë shpellë, do t'ju duhet të prisni në rend, kjo nga se fluksi turistëve është i madh. E përbër nga 4 galeri, Galeria Hyrse, Galeria Bloqeve, Galeria Lakuriqve, si dhe Galeria e Vaskave. Kjo shpellë, e gjatë rreth 250 metra, është madhështore. E tani jemi në galerinë e 4 të shpellës së Radovcit, e cila, siç po e shihni edhe vet, është ndër galeritë më të bukura të kësaj shpellë. Kjo ndryshe njihet edhe si Galeria e Vaskave. Çmimi për të parë bukuroshën e fjetur është 2 euro për të rritur dhe pa pagesë për fëmijë. Por sa është i arsyeshëm ky çmim për vizitorët e saj? Shumë bukur, interesante. Gjithçka, çka po shoh. Edhe tu do ke arsyeshëm çmimi i biletës për të hyrë? Arë i arsyshëm ishte, së është e ashtë shumë. E kemi po mes televizorit për atjet edhe kemi sen kurashtor për morë me vizitu. Ju, kjetonin për sot? Ju. Nga? Nga Zvicra. E qarë. Më thuj, të do ke arsyshëm shmimi për të hyrë në shre? Po, s'po më të fjallë shmimi për këtë bukuri. Nuk di sa pagu, se burë ka pagu, amo jam jafton me ordhë. Shumë mirë, interesant, a njerë shumë pësana për kalzo, shumë mirë. Të gjitha ata që e vizitojnë këtë shpellë gjithmonë besin të mahnitur me bukurinë e saj, por më të mrekulluarit siç duket ishin më të veçlit, ata të cilët sigurisht pas vizitës që i bëjnë kësaj shpelle, do të mund të krijojnë tregimin nga më të bukurat. Shumë mirë. Çka po të pëlqen më shumë ti? Ngjyrat po. Shpella është më e bukur, edhe kanë lakuriçat shumë. A ke pa lakuriçat? Po. Ndriçimi i mbrëmshëm, ndërtimi i shkallëve për ngjitje dhe zbritje në pjesët më atraktive të shpellës, ura dhe shtegu në të cilin kalojnë vizitorët, janë ndërtuar fal një investimi prej 25.000 eurosh i mundësuar me projektin e përbashkët të shoqatës së speleologëve Aragonit nga Peja dhe organizatës zvicrane Swiss Contact. I gjithë projekti ka zgjat 6 muaj ditë, gjithë puna këtu me shkallë, me ura, siç e pa, në ndriçimin. Por ndryshe investimi ka qenë 70% nga Swiss Contact dhe 30% nga klubi jonë Arakonit. Po, mos të harojmë që edhe Komuna e Pejës në kanë ndihmuar shumë me dokumentet, lejet, gjithë ato. Për të parë nga afër bukurinë e kësaj shpele, e cila fshihet në sipërfaqe në Alpeve Shqiptare, e që në vetë mban një botë të bukur dhe magjike, me skulptura, dekorime dhe shtazë të jashtëzakonshme, ju sugjerojmë që pa tjetër të mbathni atlete.